Po. Mark, çfarë është? Kjo ka qenë për të vëshën. Pritim, unë duke se do duhet para ajo tjetra. Nxirra atë tjetrën për para? Kjo ka qenë për të vëshën. Po. Ne kemi bërë një studim si departament me AMN. Po. Për që kemi titullu e televizor, televizioni pa televizor. Po. Që kemi analizu për mes një anketimi, njëherë fillimisht... është kjo studimi këtu? Po, është ai studimi aty. Televizioni pa televizor? Televizioni pa televizor, që do thotë, si po shko, si po merëm... ...përmbajtjet sot, në shfar forma është merëm përmbajtjet televizive. Po, pra përmbajtjet televizive, po që ti nuk e shen televizor, po shen një form tjetër. Përmbajtjet televizive për shkak të teknologjive fundore, normalisht si pas atyre që rezultat në gjithë botën, audiencët janë fragmentarizu, kanë shku, po i largohen televizorit, ekranit televizorit, ma dje edhe televizionit tradicional. Po referoj përqindjet, lojët e pajisjeve, televizion. Atere... Nga mosha 18 deri 34. Kjo është një pjesë, anketimi është me 20 pyetje. Po. I shpërndan gjithë territorin, në gjitha moshat dhe sipas një metodologjie përcaktuar qartë që bën një ekuilibër. Dhe kjo është një nga pyetjet që ka të bëjë me teknologjinë përmes cilave marrin audiencat pamjet televizive. Pra i marrin në të... Pamjet televizive do thot video, dokumentar, vizive. Pamjet vizive, kinema, lajme televizive, dokumentar, të gjitha. Po, atere, nga lojet në televizion, nga mosha 18 dheri 34 vjeç, 53.1% i marrin direkt nga televizioni. Ndërko, nga mosha 35 dheri 29 vjeç, marrin 80% nga televizioni. Dhe mosha mbi 50 vjeç, 86.3% nga televizioni. Po të shikosh tendenca prirja që është në bot është konfirmat edhe në rrasin anketimi ton. Që moshat... Moshat më tre janë më të relativizojnë në rrasin... Pra e ndajnë gjusën për gjusën. Ndajnë kohën, pra mes televizionit e kanë më të madhe, më pak vlerësojnë televizionin dhe pasaj më shumë mediat online, ndërko që to teknologjit e tjera, ekranet e vegjel, ndërko që sa po kalon 35-29 dhe pasaj mbi 50, televizionin ngelet, donë përqindja... Pra, në bi moshën 35 vjeç, televizioni fillon dominant. Ndërkohë që shumë interesante. Jo, është dominant edhe të këpjesa vjetur, ke 53%. Është dominant për gjusë për gjusën. Po, bie, po ka rënë... 53% që e ndanë... Po, po ka rënë... është relativizu. Aty e ke 18.34, 53% vërësojnë televizionin. Po, kurse 21.8% përdorin laptopin për të marë informacion. Pra, përdorin laptopin për të pa filma, për të parë dokumentar, për të parë video, për të parë gjithë. Vajza ime nuk shef më në televizor, shef në kompjuter edhe filmat, edhe serialet. Smartphone-ët 15.6%. Në moshën 18-34 vjeç. 6.5% desktopi, PC-a, dhe 2.7% tableta. Ndërko, pajisjet lidhura me televizorin dhe kinemani kanë më tulta, 0.4, pak e shumë parë. Kurse shikojnë aty të shikojnë... I ka më tulta edhe laptopin edhe smartphone-in, 6.9, në raport me moshën 18-34 vjetë që i ka më jetike. I ka edhe më tulta si 50 vjeqari e i ka më tulta? Po, i ka më tulta edhe si 50 vjeqari, shumë e qëndishme. Ndërkohë që mbi moshën 50 vjeqë, 8.8 e kanë laptopin dhe 3.8 kanë smartphone-in, sepse mbi moshën 50 vjeqë, laptop janë më shumë shpi kanë përshtypjen, janë më... Edo njëmë në atë kategorinë, atë saksisht e mosha janë. E përdorin... Si në saksisht e mosha. Përdorin dhe për komunikim. Pra, nuk shof në laptop, nuk shof filma, nuk shof... Nuk shef asgjë. Jo. Sport nuk ndjek në laptop. Shë pa mundur, duhet se zbon televizionin, se mos për sportin... Nuk bën. Duhet se zbon televizionin, shu që... Absolutisht. Për se shofë është asë në smartphone... Jo, po e lidhin kompjuterin me televizorin dhe ti e shetë në televizor po për mes kompjuterin. Shikon filma i gjithë shka. Shkoj filma. Apo, ata po. Po, dakor, po. Na pëmënojmë për paisje. Po, them, si paisje është me përshkat me... Paisje, pa tjetër, pa tjetër. Që është jashtë shikon dhe paisje. Kësë përbohet fjallë për paisjen me gjithë. Po, pra paisjen, për paisjen. Fasha e orareve të ndjekjes ekranit televiziv, edhe kjo ishte interesante. Dihet që është mbrëmja? Prime time. Në mëngjes 1.8% e ndjekin televizorin në mëngjes, ekranit televizorit. Kush quhet mëngjes, kush quhet mbrëmja, kush quhet drekë, Mark? Është fasha nga ora 7, kur hapet emisione televizive, deri në 9. 7 deri në 9, 1.8.
Në drek 4.2, pra vjen dhe rritet. Nga drek, pasaj drek është nga ora 9 që fillojnë këto emisionet e po themi... Ora 10, jem 10, ora 1. Mas orës 9 fillojnë janë emisionet e pasaj drekës, deri kur fillojnë lajmet e pasditës, pasaj që janë emisionet. Dhe pasditja është 15%, vjen duke u rritur. Në mbrëmje 63%. Në mbrëmje ku shumë, 63%. Nga ora 7 deri prime time, do më që... Dhe emisionet. Po. Dhe nata e vonë është 13.2%. Masorës 11. Masorës 11, është 13.2% dhe fare thot 2%. Pra fasha kryesore, fakta shuna rezulton dhe ne është nga ora 9 deri 11. Falë, nga ora 7 deri 11, afërsisht, apo jo? E di çfarë është këtu te kjo, ku është përmbys raporti nga, sepse janë disa grafikë aty... Dimër verë ndryshoj, qikë. Dimër verë ndryshon, është e vërtet... Prime time ndryshon dimër verë. Dimër verë, po. Por të mos e bërë shumë se me grafikë edhe humbet publiku. Po, aty që gjëja që verifikohet nga gjithë sondajët që kemi bërë, ne dhe kemi bërë pasaj, kemi bërë përpunimin e mledhin e dhënave, përpunimin e dhënave dhe analizën e dhënave. Po. Që fa nga rezulton që teknologjit e reja, pra këto...